Në spitalin rajonal të Kuksit në dy javët e para të shkurtit, fluksi i pacientëve ka rezultuar i lartë. Deri në 150 raste paraqiten çdo ditë në urgjencë të rritur dhe mosha pediatrike. Të fëmijët kryesisht vinë me temperaturë, me koll me sekrecione, që fillojnë nga bronkite, që u themi ne, bronkiolite, deri në bronkopneumoni. Kemi pas raste edhe në pneumoni, që është forma më e rande e ftojes, që i thot populli, apo smundjeve të pulmonare, që vinë nga viruset. Kurset e territorit kryesisht janë dobësitë përgjithshme, anoreksi, temperaturë koll. Mjeku Emin Ferati thotë se ky është vetëm fillimi i fluksit të rasteve me viroza që pritet në vimësi. Në krahasim me muajin janar kemi një shtim gati dy fishin e rasteve që vinë në urgjencë. Arsyet mund të jenë sepse ne presim, kjo është fillimi i pikut të virozave për këtë stin. Domthonë kjo është vetëm fillimi, piku do vazhdoj se pak edhe një muaj. Pra rastet do vinë duke u shtuar. Sa i përket kapacitetit të spitalit për të menaxhuar situatën e rënduar me raste virozash, Ferati thotë se jemi në kushte optimale.